Informativ, Klodi, përshëndetje, çdo thot ky vendim? Përshëndetje, Ola. Pun fakt pak minuta më parë, pas një seance e cila zgjati disa orë, gjykata e posaçme vendosi të pranojë gjykimin e shkurtuar për 16 nga 19 të pandehurit në lidhje me inceneratorin e Fierit. Në mesin e të pandehurve që do të gjykohen me gjykim të shkurtuar janë ish ministri i Mjedisit Lefter Koka, si dhe ish sekretari i përgjithshëm i kësaj ministrie dhe ish deputeti i Partisë Socialiste Alçi Bllako, si dhe biznesmeni i shumë kërkuar i Klodian Zoto. Po ashtu janë edhe disa zyrtarë dhe ish zyrtarë të tjerë, por edhe biznesmen të kompanive të cilët janë të dyshuar për vepra të ndryshme penale si korrupsioni, shpërdorimi i detyrës, por edhe pastrimi i parave. Ky vendim i gjykatës do të thotë që palët do të gjykohen me të gjitha provat dhe akte që janë në dosje dhe nuk kanë mundësi që gjykata të dëgjojë pretendimet e dëshmitarëve të thërras ata për të pyetur apo të marrë prova të reja në raport me këtë rast, ndërkohë që për tre pranëdhëruar të tjerë dhe konkretisht Arenc Myrtezani, Etleva Kondi si dhe Giuseppe Qafalione nuk është pranuar gjykimi i shkurtuar, përderisa vetë ata nuk e kanë bërë një kërkesë të tillë duke pretenduar se do të vijojnë me gjykim të zakonshëm. Që do thotë ditën e sotme pas shpatjes së vendimi, gjykata urdhëroi ndarjen e çështjes për këta tre pandehur që do t'i nënshtrohen gjykimit të zakonshëm dhe do të vijojë më pas me çështjen penale që ka të bëjë me 16 pandehurit të tjerë, por gjithashtu duhet theksuar se u pranua gjykimi i shkurtuar edhe për tre subjekte juridike, pra tre kompani. Në seancën e datës 12 qershor, që u vendos se u caktua pra në këto momente, Prokuroria e Posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar pritet të shpallë pretencën për të pandehur dhe më pas gjykata të dalë me një vendim. Duhet theksuar se më herët Prokuroria e Posaçme ka shpallur verdiktin e saj pra pretencën në lidhje me aferën e inceneratorit të Elbasanit, po ende nuk ka një vendim nga gjykata pasi janë të pandehurit, të cilët do të paraqesin argumentat e mbrojtjes, ndërkohë që Prokuroria e Posaçme krahas këtyre dy proceseve gjyqësore që është duke ndjekur në gjykatën e posaçme, nga ana tjetër është duke vijuar disa hetime të tjera penale në lidhje me aferën e inceneratorëve që kanë të bëjnë me inceneratorin e Tiranës, që ende nuk ka një vendimarrje për ish zëvendës kryeministrin Arben Ahmetaj, për rrethana dhe fakte që lidhen me Këshillin e Ministrave, Ekoparkun e të tjerë, çështje të cilat janë në duar dhe pohetohen nga prokurorët e posaçëm. Po, e kuptoj. Faleminderit, Klodi. Faleminderit juve.